Konsumatorët në vendet e eurozonës presin që inflacionit të vjoj të nga dërsohet në muajt dhe vitet e arshëm, por mbeten pesimist për fuqin e tyre blerëse dhe të shmimet e banesave të një sondaj i Bankës Qëndrore Europiane. Anketa mujore Bankës Qëndrore Europiane për prirjet e konsumatorit a rriti në përfundimin se rritja e pandër prere normave të interesit po filon të dal nga dal të kishte sukses në parandalimin e rritjes e inflacionit i këtuar i mesatar në edicionin e qershorit të vrojtimit priste që inflacionit të ishte mesatarisht 3.4% gjatë 12 muajve të arshëm nga 3.9% një muaj më parë dhe duke zgjeruar një rënje që filloj në fund të vitit 2022. Konsumatorët gjithashtu ullën për të shmërit e tyre për inflacionin në 2.3% nga 2.5% në maj duke u afruar më shumë me objektivin 2% të bankës qëndrore europiane. Sondajit regoj gjithashtu se konsumatorët vazhduan të pristin që të ardhurat e tyre të riteshin shumë nga dalë në 1.2%, se sa inflacioni dhe shpenzimet gjatë 12 muajve të ardhëshëm duke nënkuptuar një ulljet të standardeve të jetesës dhe kursimeve. Janë këtuari mesatari ishte i gjithashtu po aqë pesimist sa ka qenë në dy vitet e fundit për qmimet e banesave, të cilat pristin të riteshin me vetëm 2.1% gjatë vitit të ardhëshëmë. Sondazhi tregoi gjithashtu se perceptimet e familjeve për strehimin janë përkeqësuar ndjeshëm që nga mesi i vitit 2021, për shkak të prirjeve për norma më të larta të hipotekave dhe inflacionit, si dhe të kurjes së ekonomisë.